Po. Një pyetje për zotin Shala. Po. Dhe e kam pyetje sinqert, sepse siç e kam për të, e kam dhe për vete. Tani, ti, a, juve, a mendoni se Sali Berisha do t'ju bjerë në pushtet? Kaq. Kjo është një pyetje shumë e pastër dhe sinqert. Në qoftë se ti më thua mua, unë mua Sali Berisha më bie në pushtet, Po edhe mundet? edhe unë them, okay. Në qoftë se ti më thua, jo po më kanë vjedhë Jo, s'po them- po them pse jo. Po them pse jo. Qëllimi jo Më thuaj pse jo. Që jo, po nuk të bie Më thuaj sepse pse jo. e para një herë, po ta them unë pse jo, ja ta them unë. E para një herë është non grata nga 1 2 3 7. Është e gabuar që të luhet ta, ose ta godasësh Berishën tek ajo non grata. Edhe sikur non grata të jetë në fuqi, unë e di që është në fuqi. Po. Sepse jep më tepër valencë se sa duhet një faktori të huaj të cilin unë po të isha do ta injoroja.